vlazni. Si e një ajni mirë. Mirë, bërë. Që që ka për ju thamë? Mos kujtoni ju që na si ministri. Edhe une si përfaqësu si ministris. Nuk me nëj ditë e natë për shpirtin e ju të borë që e kini edhe për punën që e kryni ju ndershmërisht apo mërvesha ja. Që për ju thamë? Me folë drejtën. Unë si përfaqësu si ministris deri në 2:17 minuta, jo 2:17, në 2:19 minuta mas gjysës natës kom menu me dhimje zemër për pare që s'mi merë në jo. Se, ju ne më s'mi menu për ju. Ju, qka thët po do një vlazni? Pare! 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 Do falni, qka po lipni? Pare! Pare! Po s'ka bre vlazni, nuk ka problem për pare. Shumë mirë! A ti nishka, një gabim për bërni shumë të madhë! Shumë për punoni! Vlazni sot nuk ka koha me punue. Ju tu të morë me një farë të rëkje dvacër të madhe, me dalaveri, me aleshveresha, ponin, qilin i të goja në isena, edhe qyre, për mi avletësu punën e modhe që e poni ju, dogonin ati mollit të madha për të vogël, bëse që një doganin me po atjen dogona. Unë jo këputi rrugën, bildi pare drejtën që onë të drejtën ministri. Ma letë kini. Ju po të një qka? Ska vre problem. Për zëtën e madhë ska kur var problemi për pare. Shumir! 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 Pare!